Konferenca rajonale mbi IPA 3 e organizuar nga Shkolla Rajonale Administratës Publike RESPA në bashkëpunim të ngushtë me shërbimet e Komisionit Evropian në Bruxelles, bëri bashkë rreth 50 pjesëmarrës nga vendet e rajonit, pra nga administratat publike të rajonit, si edhe ekspertë të njohur që merren me financimet dhe projektet e BE-s, edhe përfaqësues të Komisionit Evropian. Konferenca shërbeu si një forum i shkëlqyer diskutimi mes përfaqësuesve të administratave nga Ballkani Perëndimor dhe Komisionit Evropian lidhur me sfidat për programimin, zbatimin, monitorimin e programeve dhe projekteve të Bashkimit Evropian gjatë periudhës programore 2021-2027. Kjo ishte konferenca e parë e këtij lloji e organizuar në Ballkan dhe në këtë mënyrë nëpërmjet kësaj konference ju dham përgjigje shumë pyetjeve të administratave rajonale, pra të administratave të Ballkanit Perëndimor. Qëllimi kryesor i kësaj konference ishte fuqizimi i kapaciteteve të nëpunësve publik nga Ballkani Perëndimor, të cilët angazhohen në programimin dhe zbatimin e projekteve dhe fondeve të financuara nga Bashkimi Evropian, në mënyrë që të rriten në maksimum aftësit dhe kapacitetet përthitëse të fondeve të BE-s në Ballkanin Perëndimor, të cilat asistojnë këto vende në zbatimin dhe çuarjen mëtej të reformave të rëndësishme për antarësim. Por RESPA nuk do të ndalet me kaq. Në fillimin e vitit që vjen, pra 2022, RESPA do të organizoj edhe workshope tematike lidhur me dritaret e ndryshme të IPA 3, çka do të çojë në një nivel tjetër kapacitetet e nëpunësve publik në Ballkanin Perëndimor në lëmin e programeve dhe fondeve të BE-s. Prandaj, qëndroni dhe ndiqni RESPA në vijim.